Shqipëria, sipas Qendrës për Kërkime Ekonomike dhe Sociale që ka përpunuar të dhënat e UNESCO-s, zë vendin e dytë në Europën Qendrore dhe Lindore dhe në Ballkan pas Malit të Zi për numrin e studentëve që studiojnë jashtë në raport me popullsinë, edhe pse ka të ardhurat më të ulta për frymë në Europë, sipas Eurostat. Drejtori ekzekutiv i kësaj qendre, Ilir Gëdeshi, thotë se rreth vitit 2000 ishin 5000 studentë që studionin jashtë, në vitin 2015 24000 dhe në vitin 2018 18000 studentë. Bazuar në disa sondazhe, ai thekson se shumica atyre që studiojnë jashtë nuk dëshirojnë të kthehen. Nga studentët që janë jashtë, rreth 94% e tyre dëshirojnë të rinë në vendin ku studiojnë ose në një vend tjetër të Evropës Perëndimore. Nga studentët në Shqipëri, 79% e tyre dëshirojnë të emigrojnë pas përfundimit të studimeve. Analizuam edhe nëpërmjet një ankete edhe dëshirën e maturantëve dhe vërehet se 20% e tyre dëshirojnë të studiojnë jashtë vendit dhe një pjesë tjetër rreth 40% vlerësojnë ose mendojnë që mund të studiojnë për një specializim jashtë vendit pasi të përfundojnë studimet universitare në Shqipëri. Për studiuesen e Vilagjindi, arsyet e prirjes së lartë të rinjve për t'u arsimuar dhe punësuar jashtë vendit janë komplekse, duke filluar nga cilësia e mosimdhënies në universitete, mungesa e meritokracisë dhe tregut të punës, korrupsioni, pagat e ulta sa 1/4 e pagës mesatare në vendet e Bashkimit Evropian, por dhe disa reflektime të tjera të shoqërisë shqiptare. Këtu karriera është shumë e lidhur me lidhjet politike, me lidhjet e fuqishme ekonomike, dhe në fakt pikërisht këto lidhje, politika apo ekonomike, kur ikin jashtë, kanë tendencë të kthehen në Shqipëri, sepse janë lidhjet qëndrushme, vazhdojnë të rrinë këtu, dhe kanë mundësi të zënë punë, kanë mundësi të ngrenë një karrierë në administratën publike. Një kohë kur, të gjithë ata që janë të rinjtë që kanë kaluar nga familjet e mesme, ose familjet të cilët janë intelektual, janë elitat e reja të Shqipërisë që ëndrrën e tyre kanë pas arsimimin e fëmijëve, pjesa më e madhe e tyre nuk kthehen. Mjedisi nuk ju ofron atyre mundësinë për të kualifikuar, për të pasur progres profesional. Zyrtarët nuk e shohin me shqetësim tendencën e të rinjve për të studiuar jashtë, madje e vlerësojnë si rritje të kapitalit human për Shqipërinë. Aktualisht ata thonë se nuk kanë statistika se sa prej tyre kthehen, ndërsa nënvizojnë disa mundësi që u janë ofruar atyre për punësim në Shqipëri. Ata veçojnë ato të punësimit në administratën publike, të një pjese prej rreth 850 studentëve, një nga nismat që pasoi paktin për universitetin që i dha fund protestave studentore në dhjetor të vitit 2018, si dhe uljen e tarifave të studentëve dhe rritjen e financimit nga buxheti i shtetit të universiteteve. Në lidhje me shqetësimin për cilësinë e mosimdhënies në universitet dhe përshtatjen me tregun e punës, zëvëns ministri arsimit Olti Rumbullaku i jep këtë sqarim. Problematika më madhe në vazhdim do jetë një përshtatje më e mirë e produktit që nxjerrin universitetet me tregun e punës dhe me shoqërinë. Kjo patjetër do realizohet nëpërmjet një lloj gjurmimi shumë më të mirë të diplomuarve në të ardhmen. Patjetër kjo do mundsoj atë orientimin më të mirë të mjeshtrive, skilleve, profesioneve, por edhe të programeve dhe kurrikuleve. Për Alken Kadrian, student në degën e psikologjisë në Universitetin Francensius në Köln të Gjermanisë, në Shqipëri është e vështirë të përparosh në karrierën profesionale. Psikologjia është një degë në Shqipëri e cila nuk ka, përveç se nuk ka prestigjin e duhur, nuk ekziston as strukturat e duhura që ta suportojnë këtë degë, as nuk ka një komunitet mirëfill akademik që si të thuash, e zhvillon edhe vetë degën. Tregu i punës në Gjermani sigurisht që ofron avantazhe që në shtete si Shqipëria, në shtete që janë në zhvillim, ti nuk i gjen. Studiuesit shprehin shqetësim për atë që quhet rrjedhje truri dhe thonë se në ndryshim nga dekadat e tjera, në këtë dekadë kanë emigruar persona të kualifikuar. Ata e shohin fenomenin e largimit të rinjve nga Shqipëria me mjaft kosto për vendin në të ardhmen. Kjo mund të quhet një rrjedhje truri dhe mund të themi që Shqipëria në krahasim me të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor ka një tendencë ose ka një karakteristikë që emigrimi që ndodh, sidomos në dekadën e fundit, ka element të brain drainit, të migrimit të trurit. Edhe sidomos ikin moshat e reja, që janë në vitet e 20-ta. Dhe pasojat janë që kanë të bëjnë me perspektivën e vendit. Zëvëns Ministri Arsimit, i pyetur për shqetësimin e ekspertëve për rrjedhjen e trurit, i jep këtë përgjigje. Edhe studentët që studiojnë në Shqipëri, edhe studentët që studiojnë jashtë, patjetër arsimohen për qenë gati për shoqërinë, për tregun e punës, këtu apo jashtë vendit. Ne, të paktën për vetë sistemin arsimor tonin, e rëndësishme është që ne të sigurojmë që ky sistem të prodhojë ato studentë diplomuar të cilët janë gati për tregun, qoftë këtu edhe jashtë.
Studiuesja Nevila Gjindi mendon se zyrtarët nuk po i kushtojnë rëndësinë e duhur fenomenit të rrjedhjes së trurit. Migracioni të rinjve shqiptar nuk është jo kontekstual, është pjesë e kontekstit në cilin ne jetojmë politikisht, ekonomikisht, sociologjikisht. Është refleksion i shoqërisë tranzitore të Shqipërisë, e cila për vite me radhë, u bën 30 vjet, nuk diti të ngrej institucionit qëndrushme, nuk diti të ngrej një korpus ligjor të qëndrushëm, dhe nuk diti ta bërë të pranueshëm të qëndrushëm mjedisin, ku ne të kemi të rinjtë shqiptarë që të na kthehen si vlerë në këtë vend. Ekspertët janë skeptik në vijimësi për nismat nxitëse, për kthimin e atyre që kanë studiuar jashtë, apo për nismat që i nxisin ata të studiojnë dhe punojnë në Shqipëri. Duke e cilësuar me shqetësim, rrjedhje truri fenomenin e largimit të rinjve nga vendi, ata thonë se në terma afat gjatë, kjo do të ketë pasoja të mëdha, pasi Shqipërisë do t'i mungojë shtylla ekonomisë dhe shoqërisë. Për Zërin e Amerikës, Mimosa Picari, Tiranë.